Përshëndetje miqë, ja ku jemi sërish së bashku në këtë puntat të dytë e emisionit Pena e Shkodrës. Tashmë si që shihni në studio, unë kam një grua fantastike, kishë më thanë, sepse vjen, është një autore e tre librave, tashmë, dhe kur vjen fjala tek romanet, unë jam përzgjedhës që realisht, por ishte edhe një sugjerues nga një mik i im, i thotë, shikoj e lexoje këtë romanin dhe shikoj pak autorin e librave që të romanit që po të tregoj, sepse thot ka histori të veçantë dhe me të vërtetë unë e kontaktova një ditë, edhe me të vërtetë që ishte veçantë, Nevila Nikaj. Faleminderit që je sot me mua në studio. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi, unë shoh që je plot emocione. Jam. Por realisht duhet jesh shumë komode, sepse tash mati je në habitatin tim. Edhe ajo çka mundesh me thënë, është gjithçka rreth librit edhe asgjë tjetër. Nevila vjen nga Malësia Malle, faktikisht sot jeton në Malin e Zi. Edhe atje ushtron tash malle profesionet tuaja, ushtron edhe mënyrën tënde të shkruanit, atje botohen librat tuaj. Dhe romani juaj i fundit është Dashuria e fundit. Unë jam befasur kur kam lexuar romanin Dashuria e fundit. Me të vërtetë ne jemi njerëz zakonshëm me histori të ndryshme, por kur lexojmë romane që shpesh herë dhe historitë tona gjenden brenda romaneve, është me të vërtetë diçka shumë befasuese, edhe diçka që me të vërtetë ka të jep një lloj edhe një lloj trishtimi, por edhe një lloj kënaqësie. Si lind dëshira për me shkrua, sa e guximshëm duke një herë ajo ideja për me shkrua historit vërteta, historit të shumë njerëzve për një herë është? Atëherë unë mendoj që e kam këtë pjesën e krijimtarisë edhe nuk e kam shumë të vështirë për të krijuar, por mendoj që e kam edhe nevojë shpirtërore. Pra është nevoja ime shpirtërore për të shkruar edhe jam shumë e lumtur me këtë pjesë, domethënë. Dashuria e fundit vjen me histori të zakonshme, po thuaj se histori të zakonshme, sepse ajo vjen me histori të veçantë, e cila ka një mbyllje shumë trishtuese. Unë mund të them që Dashuria e fundit, si që thave ti, mund tjetë një histori që pak a shumë i prek dhe gjithë të rritë e sotë. Mm-hmm. Pra nuk ka shumë thriller të futur brenda, sepse dashje vë dashje sot të rinjt i kanë të gjitha lidhjet e tyre të ekspozuara në një farë mënyrë dhe ne kemi material për të shkruar. Mm-hmm. Pra më duket se një histori shumë e bazuar në histori të vërtet, pra të shumë të rinjve, dhe që mund të jetë, por Realisht aty ke tek romani Dashuria e fundit njëri u gjen shumë çka nga shoqëria shqiptare, duke filluar që nga mentaliteti i cili përcillet shumë bukur nga sidomos nga djali Erjoni, i cili mbet tashmë një merr përgjegjësi familjare më një herë në moshën 20 e sa vjeçaj, merr përgjegjësi familjare pasi i ati ndronjet. Do e themi pak sa shkurt sa të japim lexuesit një lloj indicie ku të fillojmë se duhet lexohet ky libër. Por mentaliteti i Erjonit, 24 vjeç, nuk më duket diçka shumë e pazakontë pa rrjetet sociale, edhe jo pa qasje në rrjetet sociale, edhe pa dëshirë që për rrjetet sociale. Kemi ende të rinj që nuk kanë dëshirë të jenë të ekspozuar në rrjetet sociale. Unë mendoj se ka ende të rinj derisa vjen dikush tjetër në jetën e tyre. Pra në rastin e Erjonit vjen Elona. Elona, patjetër. Ndryshon krejtësisht rrjedhën e jetës së tij dhe e kyç dashje po dashje në atë fokus në rrjeteve sociale. Pra gjithë kjo vjen më shumë si një gjest xhelozie sigurisht për të parë dhe se si edhe dashuria. Historia e dashurisë mes Elonës edhe Erjonit lind në një mënyrë shumë të pazakontë, nga një herë sepse familja shqiptare kanë disi më e bukur e romanit, po. Që jam munduar të sjell për lexuesit, nëse sigurisht gjithmonë se leximi nuk i imponohet as kërkuaj, gjithkohë lexon atë libra që ka qejf zhanrin që i pëlqen, por që kjo është pjesa më e bukur fillimi. Përfundimi është pak i trishtuar shumë sepse është tragjedi, por le të themi që përfundimi është një prej aty në ndoshta tragjedi, jo ndoshta po tragjedi, por është një prej aty në tragjedive që ne ndeshim tashmë në të gjitha pothuajse çdo ditë në rrugët e Shqipërisë. Po, kjo është tragjedi sepse ne dashje çdo mëngjes dëgjojmë me lajme të tilla. Absolutisht, po. Nga aksidente, nga shumë çka tjetër, shpejtësia, shumë çka tjetër, po. Edhe pse në jetën e përditshme, do të them se jam shumë tip humori, kam shumë humor brenda, për të shkruar më shkon më shumë, jam më shumë tek to historite e dhimbshme, tek balade, tek tragedi, balade, tek romane, të cilat sjellin dramaticitetin për brenda. E keni filluar me poezi qysh në vitin 2020. Ishte një dëshirë jote të kaloje nga vargje tek romani? Po, ka qenë gjithmonë, edhe pse me poezin kam shkruar që në shkollë vjersha.
Dhe kam shkruar edhe për nxënës të tjerë, të cilët kanë marrë dhe çmime me krijimet e mia, por ishte tamam koha e karantinës, kur isha më lirshme se kur, edhe ju futa punës që ta botoj dhe të shkruaj. Në fakt, në poezinë të leje për të jetuar, janë më shumë poezitë përgjedhura ndër vite. E kuptoj. Edhe i kam përmbledhur gjitha dhe më pas e botova. Para këtij romani është edhe një tjetër. Po. Diçka rreth romanit tuaj para fundit. Papa Fingoja. Unë nuk e kam lexuar, duhet ta kisha lexuar që të jepja një përshtypje time, se pa diskutim që unë kam përshtypjen e mia pasaj për romanin. Autorët që e kanë lexuar dhe shkrimtarët, në fakt kanë marrë një duar trokitje të madhe, ta themi kështu më parë. Unë do ta lexoj pas diskutimit, do të jemi sërish bashkë në studio pas kësaj. Kam tentuar të sjell një ngjarje pak a shumë dokumentarësh, por është një ngjarje që i përket gruas ndër vite. Rolit të saj në familje dhe në shoqëri. Çka ka qenë një pjesë shumë e vështirë, besoj, por gjithmonë më ka interesua kjo pjesë dhe kam qenë në kërkim të dokumentacioneve të ndryshme, të librave të ndryshëm, por edhe unë jam rritur me një familje dhe them kështu haptazi ku veprat e enverit nuk kanë munguar asnjëherë në familjen tonë, kështu që jam frymzuar shumë, kam cekur pak edhe çështje politike, ta them vërtetën, tek Papa Fingoja, por që nuk jam e penduar sepse ka dalë vërtet një roman shumë i bukur që për moshën time që kam tentuar të sjell diçka të jashtëzakonshme. Është vlerësuar vërtet. Ti po thua për hirësit e gruas, nga fillimet e saj deri në ditën e vdekjes. Ajo që mua më pëlqen, edhe sinqerisht do të kisha më ju rekomandu lexuesve, është që kisjell edhe nga fëmijëria, sepse po thua jam rritur me veprat e Enverit. Faktikisht kjo është fëmijëria jote, dhe ne nuk duhet jemi ti turkush. Edhe po nuk sollëm atë pjesë të jetës tonë, absolutisht nuk do të ishim as interesant, kishëm thënë. Prandaj edhe ideja pasi lexova romanin Dashuria e fundit ishte me vërtet ishte prekse, por është një roman që kalon kështu, sa hapë mbyll syt faqe mbas faqesh, mbizotërohet nga dialogu, nga çastet edhe intime her pas here, nga përplasjet e brezave, sidomos nga ato mosmarrveshjet familjare që krijohen, që këto i gjejmë rëndom në Shqipëri realisht. Ju jetoni në Malin e Zi. Po. Është diçka ka luajtur një rol të veçantë shpërngulja juaj nga malësia e madhe, grigja e malësisë madhe për në Malin e Zi? Jo, nuk do të them që nuk ka luajtur ndonjë rol tepër të rëndësishëm, sepse ne jemi afër edhe jemi shqiptar mbi gjitha. Patjetër. Sepse ne jetojmë me shqiptarët. Patjetër. Por kjo pjesa artistike, pra arti është më pak i zhvilluar atje, do të thoja, për sa i përket krimtarisë, librave të tjera, është më pak i vake, sigurisht ne jemi minoritet dhe vetëm tani kemi marrë disa drejta, të cilat shpresoj që ti fuqizojmë në të ardhmen. Por kur jemi mes shqiptarëve gjithmonë je poshtë këmbëve tona shtoka shqiptare, sepse unë jetoj në rrethinat e Tuzit dhe jam shumë krenare. Krenar, unë jam krenar që t'kam studio sot. Ndihem shumë bukur që t'kam studio, edhe do t'isha shumë e gëzuar kur t'lexoj edhe romanin Papa Fingoja, që t'kishim një bashkë bisedim tjetër pa diskutim. Ke kaluar nga një grua në Malsinë e Madhe në një grua në qytetin tashmë, në një nga qytetet, në qytetin e Tuzit, nuk po themi rrethinat e qytetit Tuzit. Si janë këto dy gra? Thash, nuk ka ndonjë ndryshim të madh, por ka një ndryshim vetëm tek ai kalimin nga dekada në dekadë, mund të them që ka, sepse këtu kemi qenë me një mentalitet më të mbyllur, le të them. Pra, vazhdon ti deri diku një mentalitet i mbyllur, sidomos në verion e Shqipërisë, po, janë. Po, kjo është pjesa që më së shumti e kanë vuajtur. Mendoj që ide e vuajtur. Jo vetëm Nevila, e kanë vuajtur shumë, e vuajnë edhe këtu, pa diskutim mentalitetin e mbyllur. Atje mund të them që gruaja deri diku është më e emancipuar. Më e emancipuar, ndihet më lirshme për të tjerë. Nëse nuk do të ndihesha mirë, sigurisht nuk do të kisha, nuk do të jetoj atje. Por nuk ka ndonjë ndryshim, le të themi. Pritën veprat tuaja për te kufirit? Shumë mirë, them vërtetën shumë mirë, asë nuk e kam pritur, sepse nuk mund të quaj vetën asë njëherë një shkrimtar, unë jam amatore, dhe theksoj gjithmonë që gjithë qka është në kuadër të shpirtit, ti mund shkruaj për qejf, por se kisha besuar asë njëherë që po mirë pritet,
aq mirë dhe aq shumë. Ndoshta thashë më parë, ndoshta nga që është e vakët letërsia, sepse ne jemi shqiptar pak, ka dhe shkolla shqipe pak dhe kuptohet që për ta është një nder që më kanë mua atje në fund fundit. Pa diskutim. Po nëse do themi që je amatore, duke të cilë kur siç po thua tashmë me papafingun rolin e gruas shqiptare në shoqëri, nuk ka, kjo nuk është amatorë. Pastaj nuk futemi në këtë brizë. Futemi në brizën të një gruaje e cila ka menduar shumë çka për të sjell esencën e asaj që duhet jetë shkruar e dokumentuar tashmë në një libër, sepse ato mendimet tuaja kur vijnë të botuara, aty janë të dokumentuara. Tashmë këto libra do të jenë në dorën e lexuesit. Dhe ky është romani Dashuria e fundit. Pse duhet lexohet Dashuria e fundit? Unë e di se si fillim duhet lexohet vetëm ata që kanë dëshirë ta lexojnë. Asnjëherë nuk mund t'ia imponosh dikujt që lexojë, merr librin tim, lexojë sepse është shumë i bukur. Njerëzit që duan të lexojnë e bëjnë atë edhe nëse e shohin e shpletojnë nga kopertina, nga titulli, nga ideja, nga kureshtja se çfarë mund të ketë hedhur kjo në këto vargje, por që nuk do të thoj asnjëherë që lexojeni me çdo me çdo kusht. Unë praktikisht do të kisha një disa arsye pse duhet lexuar Dashuria e fundit. E para, duhet lexuar për të njohur deri diku mentalitetin e djemve të kësaj kohe, të brizit të sotëm, në mënyrën se si ata dashurojnë, në mënyrën se si ata e shohin personin përballë, në mënyrën se si ata ne mendojmë se nga një herë djemt janë të lëvishëm nga një lidhje në tjetrën, po nga një herë ata kanë edhe dashuritë e brenda, nuk janë të gjithë, dhe lidhen pas një dashurie shumë fort, aq fort sa ata japin edhe jetën për atë dashuri, edhe japin gjithçka nga vetja. Prandaj them duhet lexuar, sepse jemi mësuar ndoshta me shumë tablo shablon, që kështu është dashuria, por jo, dashuria është edhe ajo shumë e thellë. Është ajo që mbrin deri në tragjedizma, siç janë Erioni dhe Elona. Prandaj them që duhet lexuar. Duhet lexuar edhe për mënyrën patriarkale se si mendojnë sot një pjesë e burrave shqiptar, ose ende kemi patriarkalizëm mes nesh. Edhe pse jo, pse mos ta lexojmë edhe nëpërmjet librit, pse mos ta njohim edhe një pjesë të realitetit tonë nëpërmjet librit. Duhet ta lexojmë edhe për mënyrën se sa të dashura janë vajzat shqiptare, por edhe sa komplekse njëkohësisht. Edhe sa mure gjejnë ato në rrugtimin e jetës së tyre. Shumë shpesh edhe nga njerëzit që i duan më së shumë. Por nga një herë edhe mendimet e tona më thella janë ato që na vrasin, siç është ajo mendimi i Elonës për prindërit që mendonte se nuk do t'i flisnin asnjëherë. Po, prandaj them, sepse është një libër që të bën të reflektosh, që të bën të kuptosh pse një vajzë duhet ta dëgjosh nga një herë deri në fund, sidomos historinë e saj, ato të pathana që ajo ka, edhe kush më shumë se sa prindërit mund të qëndrojnë afër fëmijës së tyre, qoftë vajzë apo djalë. Po, në fakt edhe ky është një mesazh që përcjellet nëpërmjet librit, që prindërit duhet gjithmonë ta mbajnë një vesh më shumë hapur dhe katër sy më shumë do thoja për fëmijët e tyre, sepse të rinjt janë në një rrugë që gabojnë. Sidomos, por duhet të mbështesin dhe jo të mbyllin dyert dhe të themi që sidomos sot që nuk ka kufi në asgjë, as në imagjinat, as në rrjetet sociale që nuk ka kufi, askund, edhe shpejtësia tashmë e makinave nuk ka kufi për të rinj, duhet lexuar, për të parë se jeta është diçka shumë e shenjtë, të cilat ata ende nuk jeta, e kanë kuptuar. Nevila je një mam vetë, një këshill që do ju jepshë ndoshta edhe fëmijëve tu nëpërmjet kësaj interviste. Unë jam një mamë e dy çunave, e dy djemve, ku pjesë më të madhe të kohës jam kushtoj atyre, sepse janë vetë jeta ime, kuptohet kush është nënë din mirë. Dua të them gjithmonë, unë jam mbështetja tyre më e madhe. Do të them gjithmonë që jepuni prioritet ëndrave tyre dhe unë do t'ju mbështes gjithmonë. Por edhe ata duhet ta dëgjojnë mamin, sepse sakrificat e prindërve janë shumë të mëdha. Kam përshtypjen që djemt bëjnë sikur nuk dëgjojnë, por ato fjalë tona ju rrinë më një herë pas veshit edhe i kujtojnë herë pas herë, edhe ti do të kuptosh që ata e mbajnë diçka të lidhur me ne. Po, duhet të flasim fëmijëve, duhet të qëndrojmë afër, sidomos në këto kohë vështira. Është ajo që kemi, harruar bashkë bisedimin. Duhet ta kemi shumë të gjerë në familje. Unë e bëj vazhdimisht, bëj shpesh, jam shumë e lidhur me fëmijët sepse dua të rris fëmijët të edukuar dhe të mirë, që nesër pas nesër të jenë krenar, sigurisht për mua, dhe unë për ata. Do vish në një vepër tjetër pas romanit fundit? Do sjellësh diçka tjetër për lexuesin, diçka tjetër në planet tuaj? Kam edhe një vepër në dorë, por nuk dua të flas para kohe, sepse ndonjëherë planet shkatërrohen në mes dhe më mirë sot punosh në heshtje, pastaj e lëm suksesin flas.
Unë të rëjë shumë suksese, Nevila. Faleminderit që ishe sot me mua në studio. Unë uroj që ky libri Dashuria e fundit të jetë në dorën e lexuesit. Kemi verën përpara me pushimet verore. Pse jo, unë ja kisha sugjeruar. Është një libër që të çon më një herë në faqet finale të tij. Fillon me një prolog të mrekullueshëm, ku më një herë ti futesh në atë kurrëshin çka do të ndodhi në episodin tjetër. Prandaj ju ja kisha këshilluar të gjithë lexuesve dhe dëgjuesve të Penës së Shkodrës. Së bashku për sot ky ishte emisioni i dashur miq. Do të qemi të shtunën tjetër pa diskutim me personazhe të tjera apo kaq fantastike. Përbashkë.